Në veri i ka konvenu qeverisë të Serbisë për fatkeq. Pse? Po, pse ata doj me hek fokusin prej disa problemeve cilët i kajnë brenda shtetit vetë. Dhe mendoj se në këtë rast shfrytëzohet edhe veri u Kosovës për arsye manevrash politik. Ashtu si kish më thanë se ka mujtë kja gja mu pak ma mirë mu lujtë në Kosovë. Si da qoftë, jam shumë kundër dhune dhe absolutisht banj apel dhe nap një kritik për gjithë të njerës që kanë bajt dhune ndaj njerësve të kvorit, ndaj ushtri sporit dhe aja ka qenë me të vërtet një pamje katastrofale cila nuk duke të përsritet. Sa i taken komunave, nuk jam ai cili mundet me thanë, por jam fare dakord se kryetarë zgjidhe në zgjedhje dhe vetëm ajo që duhet më kriju ishtë mundësia si ata zgjedhje të janë ashtu si çdo kusht participojnë lishë. Një kja ishtë problemi. Ashtu si në këtë situatë e kuptenjë kërkesën e kryeministrit Kosovës si ata njerës që janë zgjedhën me shkun punë. Gjithashtu nuk ishe pa logikshme edhe kërkesa si ndoshta, pasi si s'kan marrë një pjesë e madhe populatës nuk ka marrë pjesë zgjedhje, me siguri arsyetimi tyne s'ka qenë i mirë, por nuk kanë marrë pjesë zgjedhje, si ndoshta në një kohë të krijohen kushtet si të gjithë marrin pjesë dhe të krijohet një pushtet lokal cili ka të bajë me atë që ishte vullneti i popullit i atij. Për fund krejt, që kështë një qasin ndërkëmtare ndaj Serbisë, a mendoni që nuk janë tashpër mjaftueshëm apo ndoshta në këtë rast edhe po kursehet Serbia siç është pretenduar në disa prej deklarimeve? Unë e shoh se në Serbi janë të ndodhur disa procese të cilat mundën me qenë shumë serioze dhe kam frikë se kja do të largojnë mundësinë si të vihet deri ke një marrëveshje përfundimtare nërmes Kosovës dhe Serbisë. Dhe kjo pa ashtu e shafone dhe kjo gjë nuk më pëlqen. Pra unë na tam kemi pas një vullnet kështu si qytetarë dhe si fansa të gjithë këtij populli cili jeton këtu si ndoshta mendimin e ndërkombëtarëve do të vihet deri ke një marrëveshje. Mendoj se sa jemi shumë më larg se sa kemi qenë ndoshta para 2 muaj. Pse ka ndodh proceset në Serbi dhe se ka ndodh kjo çështje në veri të Kosovës? Faleminderit shumë për komentuar. Faleminderit edhe juve dhe jeni gjithmonë më së miri se të ardhur në qytet. Faleminderit.